Mbas i vendosin t'ja hedhin Kraun dhe Kadrias Biut, duhet gjejnë një shkak. Por problemi është kanë frikë se mos Kadrias Biut mbrohet. Atëre përpunojnë dhe një strategji. 14-a. 14-a. Ju mund t'ja jepni dy orë më parë materialin Kadriut që t'i lexoj çështjet e të mos na thotë se nuk i ka lexuar fare, ose të justifikohet jo nuk i mban mende të tjerë. T'ja japim më parë Kadriut? T'ja jepni vet ju, kur të vi këtu që t'i lexoj shoku Enver. Unë them që të mos i lexoj fare ai. E po kush e di mund të thotë se nuk i mban mende të tjerë? Jo, unë mendoj të mos i lexoj më parë. Sigur do t'i kërkojmë shpjegime ne për rastet konkrete. Ne do t'i kërkojmë atij shpjegime për problemin e tërsi, jo për atë konkretisht. Për këto dy materialet, se janë dokumenta ato? Dokumente janë, po unë mendoj që t'i bëjmë njëherë atij pyetje, t'i themi çfarë gabimesh kanë ngjarë në Ministrinë e Punëve të Brendshme, lëshimet që janë bërë e të tjera. Do me thëmë pa i folur akoma gjë konkretisht për këto dokumente? Po, ashtu mendoj unë, pa i folur më parë për to, a i do të flasë në përgjithësi se kemi bërë gabime, të meta ka pasur në ministri, do të thotë, dhe për këto, unë bëra autokritikën që ju asolla, po vetë ju më thatë që nuk ishte nevoja. Po mirë do t'i themi ne, pa na fol një qikë konkretisht tani se ajo që po na thua është e përgjithshme, ti i ke parë letrat që vinë, ta pyesim ne. Ato janë atje, në dosje, edhe ty të ka ardhur një e tillë. Këto janë materialet të armikut dhe kjo është e natyrshme. Ti ke qenë i shqetësuar për këtë, po edhe ne kemi qenë gjithashtu të shqetësuar, por këto materiale kanë dalë me siguri nga kuadro që kanë punuar në Ministrinë e Punëve të Brendshme, që i dinë mirë të gjitha ato që kanë ndodhur atje. Ata nuk e ndihmojnë drejt për drejt partinë, megjithatë në rrugën që kanë zgjedhur japin disa sinjale. Tani ti ke qëndruar e punuar kaq vjet në këtë dikaster dhe ne të kemi udhëzuar se të veproje konkretisht. Kështu të kam folur edhe unë, të kam dhënë këtë apo ato porosi, prandaj duhet të jesh i hapët dhe të na flasësh pa droje. Pse në rast se mund të ketë njëri nga kuadrot e Ministrisë së Punëve të Brendshme që mund të ndihmojë më shumë partinë në këtë situatë, i e vetëm ti, se ke punuar atje për një kohë shumë të gjatë. Pra kam përgatitur një material për ta akuzuar dhe nuk duam t'ja japin as materialin. Jo, në rregull është kjo, po kultura e arkivimit të gjërave, të cilat i flasin gati privatisht. Mos u lodh për këtë se kemi sqaruar. Çdo bisedë e Enver Hoxhës, në shtëpi, në zyrë, në komitet qendror, regjistrohej me aparate regjistrimi, zbardhej nga një ekip i madh i sekretarisë, lexohej nga Nexhmi Hoxha, korrektohej. Kjo logjika e mburrjes që t'ju them tjerë se pastaj siklohej nga Enver Hoxha dhe futej në arkiv. Çdo minutë baton, çdo bisedë që bënte në zyrë, çdo person që hynte, këto janë biseda në zyrë të ulur jo për bisedë pune. Po si bën askush o fevdo? Si? Si bën askush? Po si bën askush, ashtu isha i regjim tani. Ne po diskutojmë për ti çuditesh pse regjimet ndërkohë nuk bën përshtypje që ai thret edhe i thotë kemi dokumente mos ja japim fare, thotë.